Bashkëtesa në pallate herëherë bëhet e vështirë. Mungesa e një administratori dhe pse ligji parashikon edhe procedurat dhe hapat që duhen ndjekur për zgjedhjen e tij, i bën të vështira vendimarrjet. Deri më tani janë hedhur hapat e parë për zgjedhjen e problemeve të administratorit pallatit në disa pallate, ndërsa për këtë duhet mirë kuptim dhe angazhimi i secilit banor për vendosjen dhe ngritjen e asambles dhe përcaktimin e administratorit. Kryetari rajonit numër 2 në Vlorë, Sokol Kananaj, për televizionin 6+1 Vlora, sqaron me detaje procesin. Ne kemi pas disa raste, të cilat kanë kërkuar ndihmën e bashkisë zor dhe përkasish në rajonin ku flasim, rajonin numër 2, për të dhënë asistencën e duhur, ku banorët të gjejnë mbështetje ligjërisht dhe të vazhdojmë procedurat të cilat përcaktojnë dhe informojnë banorët se si duhet administrohet pallati. Ne kemi pas realisht javën e fundit 3 kërkesa, të cilën kemi dhënë mbështetje teknike. Kemi munduar me banorët të zgjidhim asamblenë e pallatit dhe më pas përcaktimin e administratorit pallatit, i cili në vendimet e tyre kanë marrë dhe vlerat përkatëse që duhet të përmirëmbajtjen e pallatit, filluan shkallët, pastrimi, ashensori e të tjera. Për këtë, ne administratorit vazhdoi procedurat e regjistrimit në bashki, të cilët do të merret dhe me komunitetin. Tilla raste ne nuk merremi zakonisht me probleme çdo banor, por paraqit administratori i cili sjell tek ne problematikë dhe japin probleme teknike që duhet të zgjidhen në zbatim të ligjit gjithmonë. Por si është situata e pallateve në Vlorë? Pjesa më e madhe e tyre në fakt janë pa administrator. Ka dhe një problem cilët duke thënë duke ose marr parasysh pallatet të cilët janë pallatet e vjetër ose para 90-s janë me pak banor, duhet të bëjmë 2-3 pallate bashkë si zgjidhni një administrator. Ose vetë banorët e katit të përcaktojnë, duke mbledh asamblen të përcaktojnë një administrator i cili të merret me gjithë problematikën e lindur. Në shumë të rasteve ndodh problematika të cilat kemi në depozitat e ujit, ku pjesa e shkallëve ose taraca është në pronësi të bashkët të banorëve. Megjithatë kemi gjetur gjunjë dhe banorët shikojnë që kanë një ndërgjegjësim dhe duhet të zgjidhen administratorin tip për fajsoj. Kryetari rajonit numër 2 në Vlorë, Sokol Kananaj, flet edhe për rolin e bashkisë për çështjen e administratorit të pallateve. Bashkia ka rolin teknik dhe shpjegim legjislacionit. Ne ndërrymë në rastet kur ata nuk kanë bazë ligjore ose konsulencë ligjore të nevojshme, në rastet e pagesave, në rastet të cilat ata nuk i drejtojnë dot gjykatës, mund të bëjnë asistencë teknike për të drejtuar gjykatës. Ndërkaq po shikohet si mundësi që çështja e administratorëve të pallateve të bëhet e detyrueshme dhe të ndiqet me vëmendje nga personat përgjegjës që do të caktohen nga Bashkia e Vlorës.